Nga Zvicra, Antoni. Zvicra, zotri Anton, qysh kemi? Mirë. Zgjedhja apo zgjedhja e presidentit? Zgjedhja e presidentit, zonjë, se mjaft ma me zgjedhje. Jo ma kështut. Edhe opozita duhet me ba kuorum aty, më ul aty, edhe me nejt aty në sallë. Edhe me ba kuorum, sa do të merr vota, le të zgjedhet kush tasht, edhe ec. Jo, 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 jo. Jo venin zgjedhje të reja, se miliarde janë të shku të dam, maza ma keq. Jo, bac. Jo, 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 Kush jo, do të jo, jetë jo. presidenti i vendit? Kush do të jetë presidenti? Është presidentja, princesha jonë, Vjosa Osmani, aja do të më kanë aty. Edhe asnjë tjetër hiç. Hiç tjetër. S'ka nevojë. Na e kem princeshën tonë, na e kem presidentën tonë, si e dojmë të tanë, edhe aja do të më kanë aty. Edhe pik, figura saj e ka bë Kosovën krejt në gjithë kohë ka zhdrit. Badihava, s'du unë tjetër president, që aja do të më kanë. S'ka. Mirë. Le ta zgjedh Kurti që ata nëse dën me në mejt në qeveri, nëse s'dën, ne hek Vjosën, ka mu hek edhe ai krejt. Po për besë. Maza ma kes, veni jonë kuku për një. Zotri Anton, faleminderit, shëndet. Tung.